Gjyshe, në çfarë kohe je martu, sa vjeç ke qenë? Unë jam konë 18 vjet e 4 muj. Kur je shku tek familja jote, Burri. e ke pyet, e ke Po. pyet vjerrën, e ke pyet burrin, qysh ka qenë ajo U punë? du vjehrën, u du burrin, ku natën e kum pas të madhin ven vjehrri, Mhm. edhe me pyet, me shku, kur ka thonë vjehrra jam shku, kur s'ka thonë vjehrra do të nalu. A të ka thonë ndonjëherë mos shko? Edhe s'ke shku, ha? Po, ka thonë mos shko, nuk i kem punt, Mhm. janë orë ballaki më marë, ka thonë mos shko, Mhm. mos të më shti mu mu kus në sy, po thuj si kom punt. Okej. Edhe unë si kom thonë as prindit, Mhm. as vllaut kur ardha, mutra kur ardha, se mu ka pas bo mutra me kerr, ja patën ble vllaznit, se shku në gurbet na lanë babën e nanën e lanë veç vojzat, Mhm. ja patën ble kerrin, vike me na marrë, po më thëshin si kem punë, mos, mos na ftineve me thoj jo, po thoj vetë.